بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. جثة فلندريم تتقون الله تمضروار ايشتبت من يدين يلا ميريتور برشيني لاودروار ذي أضروار برشندات يلا بكيمة يام فرتدرقوار لنتزيل ونتي محمد صلى الله عليه وسلم فاميليا شوكتة يلا جثة تتسلت باسوين الروغة نتي دين ديتنا فوندت كساي بوتها. الله نفلندرويم për këtë udhëzim, për këtë begati shumë të madhe, pa çmim, me cilën na ka begatu dhe na ka nderu, dhe e lusim që, ashtu sikur se na e ka mundësu me qenë të udhëzuar, na e mundëson me vazhdu me jetu kësisoj edhe me dalë për kësaj dunjaje, në këtë rrugë, ashtu që ajtë mbetet i knaqën me neve, kur dalim për kësaj dunjaje, ndërsa ne të bëhemi të knaqën me te në ditën kur do të takohemi me te, insha Allah. E dini, në kam betë edhe një pjesë, në kam betë edhe diçka me thonë lidhur me konceptin kuranor të jetës edhe të gjallërisë. E që realisht të e pasë parasysh se jeta edhe gjallëria po përfshi ka çdo gjë që lidhet edhe e rrethon, që çarkullon për të rreth njeriut, atëherë s'ka dyshim se është e rëndësishme që të flitet, por jo vetëm të flitet, po është e rëndësishme që të kuptohet drejt se çka do të thotë jetë edhe gjallëri. Nëse ju kujtohet në takimin e parë në këtë temë, kemi thënë se ekzistojnë dy koncepte, ekzistojnë dy pikpamje. Pikpamja e atyre që besojnë dhe pikpamja e atyre që nuk besojnë. Dhe varësisht se si e shohin ata jetën, e kam fjalën të dyja palët, ashtu pastaj është edhe e refleksioni i koncepteve të tyne. Kështu që sonte duhet me thonë se se cila pikpamje, se cili koncept, se cila mënyrë e të kuptumit nuk është thjesht veç diçka që njëri e formon, e rrethon, e përkufizon në mendjen e vetë edhe ajo që aty përfundon. Mirë po, çdo mënyrë e të kuptumit pa tjetër ka me prodhu edhe refleksione të dukshme. Çdo mënyrë të kuptumit, pra çdo pikpamje, çdo koncept, edhe ai lidhur me jetën, ka me prodhu mënyra se çysh njëri ka me vepru, çysh ka me u sill, çka ka me bë, çka ka me fol, kur ka me u zgjun mëngjes edhe kur ka me ra me fjetën në mbrëmje. Po duhet të thonë se çdo gjë pastaj lidhet mbas të asaj se çysh secili njeri e sheh jetën dhe me bë me i marr, me pas mundësi me i marr njerëzit hiç pa e ditë ose pa pas nevojë ata me u deklaru besimtar apo jo, kam përshtypjen se në përmjet analizës që do të ishte e mundur me u bo veprave të tyne dhe qëndrimeve të tyne, njeri mundet me arëm të përfundimi se filani a është besimtar apo jo. Në mundu me marë edhe shambull shumë të fjesht, prej fjallorit njëtën e përdetshme, na e dalojmë njëri a është fetar apo nuk është fetar. Fjesht jenë një vend publik edhe njënën të teshti. Që aty e vren, a është praktikus i fes apo nuk është. Pse? Për arsye se ai që është fetar, ai o mësu tash edhe me dashë së mundet me mëshef. Qka ka me bo? Ka me thonë elhamdulillah. Ky ka me u shëndru në detektor, pastaj edhe aty për rëthina me konë në ai fetar, ka me i thonë detyrimisht jërë hamu kalla. E njofte apo nuk e njofte? Dhe më thonë, qëndrimi, pikpamjet, ndaj gjdo gjoje, duhet detyrimisht prodhojnë vepra. Detyrimisht prodhojnë sjellje. E tash kur kthehemi te koncepti besimtar lidhur me jetën, ajo më nuk mundet me funksionu ndryshe, nuk mundet me u dëshmu, nuk mundet me u pretendu madje. Se valla unë besoj se jeta nuk është thjesht veç kjo që po shohim, e që po prekim, e që po përjetojmë, por këtu është fillimi ndërsa ajo bash ajo realia dhe e vërteta ko ka ajo që një dit edhe ajtë që s'ka besu sot ka me thonë kuku për mu të kisha bo diçka për këtë jetë dhe për këtë gjallëri, ato që e kemi përmend javën e kalume. Tash, besimtari pa tjetër imani i ti ka me reflektu. Thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, lejse li imanu bit të menni walakin ma wakara fil kalbi wa saddaqahu l'amel. Nuk është imani pretendime.
Në më thonë, e kemi përmend disa herë, diçka është me thonë besoj, e diçka tjetër është me pas iman. Mundet njeri me thonë besoj, sigur se thonë plot njerëz, unë besoj se Allahu ekziston. Thojnë do njerëz, tash kanë fillu, këthen luksi, që njeri i ajep vetë vetës, me thonë unë jam njeri gnostik, e besoj Zotin, po jo si mas një konceptit kalum. Këto këtë jenë palavrat ndër unë laza. Se fundja, Zotin nuk është në zërë me besu ti, ose që me thonë dëmtohet nëse e mohon ti, madje absolutisht edhe shërbimi, ose refuzimi me i shërby, i badeti edhe, ose mos i badeti, absolutisht nuk e bojnë, sikur se e dim, Allahun ma Zot, ose ma pak Zot. Me gjithate, imani është sprova jote. Imani është sprova e njeriu. Pra njeriu është ai i cili ka nevojë me pas iman, edhe ai iman nuk mjafton me thon besoj, por po u dashka, sikur se thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, "Laysal imanu bitamanni", nuk është imani me pretendime. Nuk është imani me fjalë. Kur them nuk është me fjalë, fjalët detyrimisht janë pjesë e imanit, por nuk përfundon. Ç'kjo është qëllimi? Nuk përfundon imani si të themi, ja valla, unë e besoj se Zoti ekziston. E tash do të më thonë ti, mashallah, ti je besimtar, sikur Ebu Bekri, edhe Omeri, edhe Uthmani. Jo. Por, ulakin, ma waqara fil qalb, imani vërtet është ajo e cila gjon vend, gjon shteg, me dëpërtu deri në zemër edhe lëshon roj në zemër. Lëshon roj në zemër. Edhe a mjafton veç kjo, as edhe kjo nuk mjafton, o saddaqahu al-amal, por duhet me e konfirmu edhe me e dëshmu veprat. Pra iman koka, fjalë gjithsesi, po smaran me fjalë, bindje me zemër gjithsesi, mirë po ajo përveç tjera është duhet me u dëshmu edhe me vepra. Pra, ajo që ka duket, ajo që ka shihet, ajo që ka publikohet, në një farë mënyre është shenjë edhe adresë, përmërsisht pse në rëthanat caktume, zemra mundët me konë pak më ndryshe prej asaj që ka shijet edhe dëshmohet prej veprave të jashtme. Mundët, njëri për shembol, neve me na u dokë, se është njëri i keqë, për shkak se në sytë tona, i një me është të bo veprat keqë, mirë po zemrën me e pas shumë mirë. Ka mundësi, shumë rallë ndodhë kja. Ajo që ka është e përgjithshme, është ajo që ka thonë pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem për shembull po marr. Ayatul munafiqi thalath. Tri janë shenjat identifikuese të munafikut. Shenja identifikuese të munafikut po flitet për një temë e cila është tema e ndihshme, është tema e diskrete edhe e mshef, domethënë nuk është se me shumë lehtësi kemi çësje në atë temë. Me gjithë atë pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem ka thonë kur të shesh njërin që sa të flet rran, do thonë ma shumë rranë se që e fletë vërtetën, thota e ka një shajtë munafikut, një tretën bile. Nëse i thu filan orën, ose a e vetë thotë, nesër në filan sahatin, unë e ka me ardhë, qështu. Edhe e shajtë një se kërkunë, së është a i heqë, zvjenë. Ose ja e pëti një senë në besim, e a i nuk të arunë. Do thonë që të një shajtë munafikut, përvërsisht pëse një faku në esenë, është diska mandryshe se kjo. Ajo është njëri me mshef mohimin e me shfaq besimin. Në zemër, mos me besu Allahon, e jashtë mu dokë që kishë është alamet besimtare. Me gjithate, edhe këto shenjat identifikuese, shenjat prezentuese, egzistojnë si për imanin, si për kufrin, si për nifakun, e kështu me radhë. Pra, shenjat e munafikut, si mbas një hadithi, janë shenjat që dëshmojnë ato që na nuk e shohem. Në kanaj defekt, nuk mundet njëri me konë besimtar i mirë edhe me konë rancë. Nuk mundet me konë besimtar i mirë edhe me konë traltar, ose mësërujtë si emanetit, ose gjona të nxashme. Për këtë arsye, këthejme prap konceptit jetës edhe të gjallëris. A i cili pretendon se jeta e kësaj bote është që kjo që ka poshia, jeta është krejtë që kjo e kësaj bote, pra, a i edhe konceptin e ka shumë si përfaqësor edhe të kufizum. Por që ata tani jetën aje regullan si mbas, kësha pas jeftë cito që ka përdu me e thonë me e kuptu mirë. Aje i cili e besan se jetë ashtë kretë që kja, aje jetën e vetë qyshe regullan, e regullan si mbas ligjeve, neneve, paragrafeve,
eventualisht e rregullon sipas kamerave të sigurisë edhe radareve të policisë trafikut. Me ditë që ka radari përmbahet rregullave, me ditë që s'ka i gra. Zoti na ruajt, më bë me shkel dikon. E mos më e pa dikush ai ik prej vendit të ngjarjes. Pse? Se për to jeta është që kjo, që ka përshijet këto. Besimtari nuk e regulon jetën simbas kamerave të sigurisë. Besimtari e regulon jetën simbas bindjes së ti, se pushtetin mbi neve e ka Allahu i cili është i plot fuqishëm, por është edhe i gjithdijshëm. I cili sheh çdo gjë, i cili dëgjon çdo gjë, nuk janë të rastishme edhe nuk janë të kota këto gjëra të cilat ne i besojmë. Besojmë se Allahu sheh. Çka do me thonë kjo? Kur ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, i ka Allahu 99 emra, kush i përfshin ata emra ka me hyn në xhenet. Çka do me thonë kjo përfshimje? Jo dit kuptimin me i besu, po edhe me usill si dikush i cili beson çashtu. Do thonë i thu vetit besimtar. Edhe e din që Allahu të sheh, atë rshillosh si një rob i pafuqishëm, i sundum, i dirigjum prej Zotit fuqiplot, i cili e din se Allahu është duke të pa, edhe e din që filon vepra e knaq Zotin, edhe filon vepra tjetër e zemran Zotin. Besimtari pra e ka diapazonin shumë ma të gjanë edhe ma të thellë, nuk e ka pikpamjen ka që si përfaqësore, thjesht edhe të kufizume, lidhur me jetën edhe me gjallërin. Dhe kjo bindje, masandeje, edhe kjo pikpamje, kjo koncept, prodhon sjellje, mos të thëmë çuditshme, se fjala e çuditshme mundet me u kuptu gabimisht, por prodhon sjellje mahnitse, që s'munësh mjaqit skejin, sa do që thu, valla bre, une mendoj që mas miri është qështu dhe qështu me bo, gjithmonë ka me dal një besimtar, i cili jetën e ka kuptu qështuat, e sidomos atet të ahiretit, i cili ka me të mahnit, edhe ka me e te i kalu shumë atë pritjen tane. Edhe për këtë arsye, Allah i madhruar pra këtë loj koncepti edhe pikpamje për jetën, e ka shpallë një islam, edhe këtë islam e ka bo rahmet edhe mshirë. Edhe ati personi që e ka zgjedhë, mi a shpallë këtë mision, që është Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, edhe ato e ka bo mshirë. Dhe Allah i madhruar, që ka thotë? Thotë, wa ma arselnake, illa rahmetin lil alamin. Ne të kemi dërgu ty mshirë për botët, që do në thotë se një mshirë e Allahut fuqiplot, e cila sa do që ne përpichemi me e kuptu sa e gjanë është, prapë gjithë tendencë e jonja, mundët me kohën veç nështë atë qitje kufi e mshirës a Allahot gjo që është e pamundshme pa dyshim. Islami pra është mshirë e përgjithshme, gjithë përfshirëse, është mshirë edhe në aspektin teorik, është mshirë edhe në aspektin praktik, teoria islamit pëse o mshirë mundëm me mija, me cindra mija shemboj me marë, edhe nuk sosen, nuk përfundojnë ata shemboj, ndërsa në aspektin praktik mshirën e përjetojmë edhe e kuptojmë në përmjet mishërimit praktik të kësaj mshirë edhe të këti islami në përmjet Kur'anit të gjallë që realisht ka qenë kusht jetër përveç Muhammedit sallallahu aleyhi vesellem. Dhe kur themi se islami edhe Muhammedit sallallahu aleyhi vesellem edhe Kur'ani është mshirë për botët, atër s'ka dyshim se edhe kësaj pune nuk kemi mundësi, asë nuk është e arsyeshme me tentu dikush me i qitë kufi. Me thonë, valla, islami është mshirë vesh për muslimant, ose islami është mshirë vesh për arapt, ose është mshirë vesh për ku e dio një kategoritë caktumet njerëzve. Për këtë arsye një natë, kër më kam pytë, a munën me hy katolikët në gjennet, këmë thonë, oferta e Allahut fuqiplot për gjennetin, është e hapun, letjeta edhe katolike edhe qifote edhe sërbe edhe zezak edhe kjo dhe se qka, mundët me përfitu për ofertës. Vështë du të mi plëtsu do kushte, ato kushte e kemi të qartë qka janë, me u pajtu me Zotin. Me thonë o Zotë, gjeneti është i yti, ti e ke kriju, unë e përdu me një gjenet, qka të më thonë shti ka me ba? Dhe më thonë, nuk ka, se ka fe edhe besimet në ru vlazët, që edhe me dash dikush me përqafu së mundët. A e dini këta apo jo? Por që nga shpesh njim, filoni u konvertu në protestant ose në katolik ose kështu me radhë. A keni një nëjëherë filoni ish konvertu në jahudi?
kur s'kini një, as kur s'kini me një. Pse? Se edhe me dashë së mba, do më thonë, si koncept është të masi i kufizun, të është kraso konceptin e islamit. Që Allahu Azza wa Jall e ka bo islamin ofert të pa kufizume, kusht dan mundët me përfitu prej saj. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, مثل ما بعثني الله به من الهدى والعلم كمثل الغيث. Thot, shembulli jam, ose në gjashmëria jam, e asaj me qëkam ka dërgu mu, Allah o fuqi plot. Udhëzim edhe dije, thot, është sikur se shembulli i shijut të bereqetëshëm. Allahu kërë qënë shijun e bereqetëshëm, a i lag, a i njom, veç besimtartë me te? Jo. Çdo njeri që aty ku bjen shi, çdo njeri përfiton prej shijut. Ai njom edhe ai ujit veç arat ose bashkët e muslimanve, e tjerve jo, sigurisht jo, por të të gjithve. Pse? Se është një mirësi e madhe që Allahu e jep në mënyrë të drejtë për drejtë, andaj nuk ka kufizim. Qështu është edhe udhëzimi që Allahu i madhruar e ka që kush dën, mundet me përfitu prej ti, ma dje do të me thonë edhe këto, edhe ai i cili refuzan me përfitu prej udhëzimit të Allahut fuqiplot, në këtë botë edhe ai ka mja pa hajrin, pavarësisht pse s'po don me u bë musliman. Ka mja pa hajrin, pse? Për arsye se ai mundet me zgjedh, me thonë, ja, unë po du me mbet i krishter, ose po du me mbet ateist, ose po du... Zgjedhja e tij është. Ama e ka një kohëshi musliman. E ka një kohëshi musliman. Tash ky musliman i jetën e vetë organizon si mas mësimeve të islamit. Që kjo kërëshia, aja shë hajrin të saj pune, ajo? Sigurisht po. Me konë fukara aja kërëshia e ti, kjo ka minimu. Sko lidhe pësës është musliman, aja ki kërëshia po, kretë regullat që ka vlenë për fqion, do të me i apliku. Nëse e përgadit një gjelë, që i ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam e budherrit, ka thonë shtoja pak ma të e për ujë, bënë ma shumë gjelë, ja pjellë kërëshis, se e njën aromen, bo aki është një undë, s'ka. E mos flasëm për shumë prap manifestime tjera që do të na dojë kohë gjatë për me e kuptu. Aji cile e kupton jetën, qështu, gjanë, edhe e kupton realitetin e se cilës prej këtyne etapave për cilat kemi folë nësi ju kujtohat. Jeta e dunjas, jeta e aj vakumi i pengesës ose i berzahut, jeta në vareza, edhe jeta e ahiretit. A i cili i kupton realisht që shenë shtotria, cilës ka me i dhonë për parësi, të cila ka me e pas theksin edhe fokusin, të jeta e ahiretit, shumë normal. Pse? Për arsye se e din që këtu je në salën e provimeve, i ki 2 orë ose 3 orë kohë për me e kalu një provim, dush me dalë edhe provimin, kur mën që të salë edhe në që të provim, s'ki me u këthy. A ju ka bova ki ndo njëherë me e dhonë një provim 2 herë, ti kush mundet me thonë, po, e kom refuzu në notën, së është qëllimi këto. Mirë, po, e ke dhonë një provim edhe prapë kur hisë si e këty më në atë provim, asë në të lanë. E ke këj klasën e parë, më kur si e këty në klasë parë. Qështu është dunjaja? E ki një sprovë, ki me dalë për i kësaj dunjaja, kur mas ki me u këthy? Qka ki me u bo? Duhet me u certifiku, duhet me u licencu, duhet me u diplomu, për çka për me i shiju frytet e asaj, e ajo është ahireti. Dhe Allahu i madhruar, me gjitha udhëzimet e Kur'anit në mënyrë jashtëzakonisht të mrekullueshme, na ka udhëzu qysh e bën besimtari balansin. Balans do të me i thonë edhe pse jeta e kësaj bote është shumë e shkurtë në krahasim me ahiretin, atëherë qështu do të me u balansu edhe interesimet tona, edhe preokupimet tona dhe angazhimet tona edhe për jetën e kësaj bote, por edhe për jetën e përtejme. Thotë Allah i madhruar në surën Kasas, në jetin 77, u e bëtëgjë fi ma atak Allahu darë lë akhirate, u e la tënë se nësibë kemi në dunja. Në ato që ka Allahu të ka dhonë, ose me ate që ka Allahu të ka dhonë, synoje akhiretin. Dhe thonë, Allahu të ka dhonë mendje, të ka dhonë shëndet, të ka dhonë pasuni, të ka dhonë rahati, të ka dhonë mundësi për me vepru, me krejtë qëto, synoje akhiretin. Ola ten se nësibë kemi në dunja, edhe mos hara se duhet diçka edhe për këtë botë. Ama, subhanallah, Allah thotë, ola ten se nësibë kemi në dunja. Hisën, hisja gjithmonë është e kufizume, përsa ta i thojnë hisën.
kisja do të më kone kufizume. Mos harro atë që i takon kësaj bote, që do më thonë është e kufizume. Mos u jep tansisht mas kësaj bote për arsye se nuk e meriton. S'ki menajt gjithmonë. Këto jenë matematika shumë thjeshta. Kërkon se kemi pa të tunajt gjithmonë këtë botë. Edhe kur ka ndalë për kësaj bote, të gjithë janë pështjel me një qefinë, është fjala për musliman, pa mërësisht gjendjes ti ekonomike, si a i pasuni, si a i varfni. Do thonë, s'ka me të kërkush mi dhe, dhe thonë, Allah, pëse s'ky s'ka pas pare, s'ka kush është tjenë dhe. Se i ka regullu Allah këto punë në mënyrë shumë të mrekullueshme, por, po thotë, përqëndroje orientimin, preokupimin, interesimin tënd të bota tjetër, edhe mos harro se edhe këtu për me jetu, bile edhe për mu falë, edhe për me agjeru, do të me hangër, do të me pitë, do të me poshu, do të me gjallnu, do të me jetu në rëstre, e kështu me radhë. Do më thëmë të në gjana shumë të natyrshme edhe që shtu do të me i kuptu. Allahu në Kur'an thëtë, o lekum fil ardhe mustekarru o meta'un ilahi. Në tokë thëtë e keni qëndrimin e përkashëm. Në tokë e keni qëndrimin e përkashëm, deri një afat caktum, dhe dhe s'keni me qëndru gjithmonë. Në tjetër ajet thotë, o me lhajatu të dunja illa me ta'u lgurur, jeta e kësaj bote din me konë shumë mashtruese. Pse me konë mashtruese? Din me konë mashtruese për arsye se nëse kësaj jep ma shumë se e meritan, atëherë ajo ka me shku në dam edhe në logarit të angazhimit për ahiretin, edhe në këtë rast je mashtru. Sikur një njerit me i thonë, e kini ndeshje edhe dush me i bot do nxemje. Ki me lu një orë gjysë, një sportist, sa do të me i bot nxemje, së mund taj 5 orë me bot nxemje, se tani në lojë së në lunë. Dhe më thonë, ki me e boni do para përgaditje. Boni do para përgaditje, mirë, po së mund është i investimin e madhë me elonë para përgaditje, kur vjen puna tani, që me thonë në ato që është esynume, edhe është finale, që atëherë me udorzu edhe me met kërkun heq. Allah i madhruar, për këtë arsye e ka bo edhe jetën edhe vdekjen. E ledhi khalek të lmaute vë lhajate, li e blua kom e ju kom ahsen u amela. A i që i kryoj vdekjen dhe jetën, thjesht të ju sprovoj juve se cili për juve po vepron ma mirë. As cili për juve po grumbullon pasuni ma shumë, as cili për juve po arrin, ku e dyu se qka, po veprat janë kapitali ma i mirë, prej cilit nuk ban njeri unë as një mënyrë me u mashtru. Dhe njeriu për një mend ka nevoj, edhe pse Allahu në mënyrë shumë të mirë, po na thot, angazhohu edhe tutu për ahiret. Mos e harro ato që ka të takon, atë hisën e dunjas. Me gjithë atë njeri po ka shumë nevoj se po i ngatron gjanat, po e bon interesimin për këtë dunja, ashtu si du të me e pas për ahiret, ahiretin po e shpërfil gati krejt. Dhe për këtë arsye, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka udhëzu konkretisht, kur ka thonë, kun fit dunja, ka enne ka gharibun e u abiru se bil. Silo në dunja, si kur një njëri i cili është në vend të huj. Nëse ke shku në vend të huj, për një qëndrim të përkashëm, gati kërkush nuk me ndonë edhe nuk bëm plan me thonë tablej një shpi. Ka me shku dikun me najtë një avë dit. A i shkon menja dikuj me thonë tablej një shpi? Ose të ndërtoj një shpi, sigurisht jo. Pse? Se është një investim që nuk ja vlen. Po, silo, qashtu qysh duhet edhe sa ki me najtë në këtë dunja. Qëto udhëzime na e japin pasqyrën e sakt lidhur me jetën, lidhur me dunjan. Dhe saher që njeriu e humbë këtë balans që shto të qyshna ka udhëzu, Allah o fuqiplot, lindin deformime. Me një gjotë tjil i ka paralajmru pejgamberi sallallahu alajhi wasallam edhe vetë muslimanat. Ata cilët shpesher nga harresa, ose disa herëve nga mos të kuptumit e drejt të gjanave, mendojnë se unë veç pëse jam musliman, edhe pse për kitë njerëzve unë jam ai që i bëj ibadet Allahut ashtu si duhet, unë detyrimisht duhet me i pas pun të mirë, tu i shpërfil edhe do obligime tjera cilat i kam. Për te i ibadetit në kuptimin e ngusht, për te i namazit, i kam edhe do obligime jashtë xhamis, që duhet me i përfil edhe me i përmbajt edhe atyne, nëse dojmë komplet puna jonë me shku mirë. Në tonë e dim, nëse e marim namazin për shembol,
nuk mjafton veç me pas abdest, apo jo? Du të me konë para prakisht i pastër, masa ne e merë abdestin, vendi ku dhe në më falë është i pastër, këthej është në drejtim caktum, i kidove prime caktume, qështu është jeta si musliman. Nuk mjafton me thonë allarish për falin namazin, edhe ato tjera tash, pse mu zotim e mlonë kështu? Pse na muslimant me i pas punt kështu? E pse na muslimant me i pas punt kështu? Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam prap e ka lidh me mënyrën e të kuptumit ton të jetës. Pse? Për arsye se ka thonë, ka me ardhë koha kur njerëzit kanë me umledh rreth juve dhe kanë me u hangër, sikur se ha njerëz të uritur një pjatë me ushqim. Edhe pyesin sahabe, thonë ja Rasulullah, a kena me konë na pak, atëherë, a çka u puna? Thotë, jo, keni me konë shumë, mirë po s'keni me pasë vlerë, për arsye se zemrat e juja kam i kaplu një gjatë cilën e ka qujtë wehën. Wehën do me thonë dobësi. Kërë kam pyjtë qka është kjo dobësi, ka thonë hubbu dunia wa kerahia të lmeot. Dashuri shumë e madhe, e shfrenume ndaj dunjas, edhe frikë për me vdekë. Qka do me thonë dashuri e shfrenume ndaj dunjas edhe frikë për me vdekë? Njeri s'ka ma keqë, se me konë i varëfën edhe mi ju dokë mirë në këtë dunja. Me jetu keqë edhe mi ju dokë mirë. A shumica njerëzve që shtu janë. Varëfni kanë, smundje kanë, sprova kanë, edhe në fund të apet me i thonë, a i gatshëm për me vdekë, thotë jo, valla. Pse së është i gatshëm njeri për me vdekë? A se cili e konë në të bindjen e ti, që vdekja është e pashmangshme, se s'ka mujtë kush me i ikë, së mund është asti me i ikë. Pse? Vesh për një arsye. Për arsye se nuk është përgatitur për atë periudhën mas vdekjes. Ama ajo do të mendohë, e për që ata njerit do pësohën. Pse se mas dunjas i ipët shumë, aqë sa nuk e meriton, priton me vdekje, edhe pse s'ka qare pa vdekje, pse për arsye se s'ka investu për botën e përtejme. E ka shpërfil atë fjallën e Allahut fuqiplot, koncentrohet e ahireti e mos e harua dhe hisën që e ki në dunja. Allahu i madhruar në ka të regu se që ka do me thonë gjallëria e vërtet, gjallëria reale. Në surën e Naam, në ajetin 22, Allahu Azzawajal thotë, o men kane mejten fe ahjejnahu e gjallna lehu nure jemshi bihi fin nas, kemen metheluhu fe dhulumati lejse bi kharijin minha. A thua, një njëri i cili ka qenë i vdekun e ne e kemi në gjallë. Edhe i kemi dhonë dritë në përmjet cilës, ose me cilën, ka me hecë dhe ka me vepru në mesin e njerëzve. A thu që kë njëri, a është i barabartë si kur aji i cili jeton vesh në ersirë dhe kur zdin me e gjetë rrugën për me dalë prej ersirës. Allahu, kur bën pyetje të këtila, nështë konkretisht nuk jep përgjigje, por kjo ndodhë për shkak se përgjigjet jetë njoftona. Kur thotë Allah i madhruar, a mund të barazohen njerëz të mirë dhe njerëz të këqi? Kjo punë s'ka nevojë për përgjigje. Për arsye se përgjigja është e gjithnjohur të secili. Edhe në këtë rast, ata që ka qenë i vdekur, edhe e kemi ngjallë. A është i njëjtë sikur se ai që jeton në errësirë? Përgjigja është e njoftun. Mirë, po pse pra bëhet kjo pyetje kështu, masi përgjigja qenë ka e njoftun? Allahu don me rastinë me mendu fuqishëm për këtë punë. E o men kane me i tëmë fe ahjejna. U koni vdekun e kena në gjallë. U koni vdekun, nuk u koni vdekun në atë kuptimin që s'ka jetu. Por, u koni vdekun edhe pse ka lëviz. Se tash këtu kemi të bojmë krasimi ndodhë në mes dy njerëzve që në aspektin fizik e kanë të njëtën situatë. Të dyve u rrehë zemra, u qarkullon gjako, marin frymë, të dytë. Po njënit që ti Allah po thotë, u koni vdekun e kena në gjallë, në qëfar aspekti u koni vdekun? Jo në aspektin e gjallëris fizike, por u koni vdekun shpirtnisht. Ajo që vërtet i jep kuptim gjallëris edhe jetës, su koni u dhëzumë, fe ahjejnah edhe e kena bo, të në gjallët, e kena gjallëru. Vë gjallëna lehu nure jem shi bihi fin nas, ja kemi dhonë një drit që me hecë në mesin e njerëzve me te.
e që kjo dritë, çka mundet me konë tjetër përveç udhëzimet? Edhe që kjo gjallëri reale, ose që kjo ngjallje, çka mundet me konë tjetër përveç ngjallje e shpirtit, ngjallje e ndërgjegjes, udhëzim në rrugën e Allahut fuqiplot? Po mendoj shumë thjesht edhe shumë lehtë është për me e kuptu një gjatë tillë. E pastaj këtë lloj gjallërie Allahu i madhruar e trajton edhe në vende tjera në Kur'an. E trajton edhe atëherë kur e përshkruan pse Allahu e ka shpallur Kur'anin në surën Yasin, Allahu i madhruar thot liun dhira men kana hayya. Allahu e ka shpallur Kur'anin për mia tërheq vërejtjen ati që është i gjallë. Çka do me thonë ati që është i gjallë? Gjithsesi do me thonë ati që është i gjallë me gjallëri fizike, por kjo s'kish me pas kuptim për arsye se e dim që është punë. Si jo ka që Allahu Kur'anin dhe vdekunve, po jo ka që të gjallëve. Mirë po qysh një gjallëri të zemrës edhe të shpirtit e cila ka me qene gatshme me e pranu udhëzimin. Ta morim një shembol. Pejgamberi sallallahu alejhi wasallam derisa ishte në Mekë, në fillimin e viteve të shpalljes edhe të thirrjes, gjithsesi u përball me vështirësi, me përndjekje nga më të ndryshme. Edhe në një situatë pejgamberi sallallahu alejhi wasallam po e sheh veten edhe komunitetin për rreth vetes të dobët, si kur po ndin nevoj me e pas edhe dikan, me e pas edhe një krah të fort. Edhe pejgambert kam pas shumë konsiderat për krahësit, e sidomos për krahun e fort. Lutë e a.s. ju ka thonë popullit vetë, leu enne li bikum kuetem e o awi ila ruknin shedid, ta kësha pas një fort së kunder juve, ose ta kësha pas një krah të fort, ja u kësha kalzu qefen. Qëtë fjallë Kur'an e transmitanë. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në një moment po bën dua dhe po thotë: O Zot, janë dy burra që unë konsideroj se janë bukur të fortë. Por nuk e di çysh është hesapi i tyne, andaj cilin prej tyne te e don më shumë o vëzaja. Ata janë Omer ibn al-Khattabi edhe Amr ibn Hishami. Omer ibn al-Khattabi pëdini, kush është? E Amr ibn Hishami kush është? E Ebu Jahli. Amr e ka pas emrin e Ebu Jahli. Pejgamberi alayhis salam i ka pas të dy të burrat forte, të guximshëm, të gatshëm për sakrifica, po se ka ditë në brendinë e tyre çka ka, edhe ka bëu dua, ka thonë: O Zot, njëri prej këtyre dy burrave cilin ti e don, çato o vëzaja. Edhe ka ndodh udhëzimi i Omer radhiyallahu an, dhe ka ndodh mos udhëzimi i Ebu Jahlit. Ku po e dim se ka ndodhë mos udhëzimi e Ebu Jahlit, për shkak se e dim sigurisht se ka vdekën në kofar. Tash, e bojmë një krahasim pej qësoj pozite ku jena, jo pej para se me ndodhë. Se para se me ndodhë, ashtë pejgamberi a.s. se pas ka ditë cilë është meritor për udhëzim. Po pej qëtash që po e dim, po themi, liun dhira me nka në haja, mi atërheq vretin ati që është i gjallë, si duket, Omer ibn al-Khattabi e pas ka pas zemrën e gjallë, e Ebu Jahli e pas ka pas zemrën e vdekt. Jo atë zemrën që e pompon gjakon, po shpirtin. Edhe përsa ta, kë, ka bo hajrë të kë, vretja edhe këshilimi i Kur'anit, se Omer radiallahu anhu dini e ka pranu islamin, hala pa një diska për pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Çka ka ndiku të Omeri? Kur'ani ka ndiku drejt për drejt. Dhe vë thonë familjarët e ti, Ja kanë citu do ajetet Kur'anit, edhe e ka pa se kjo pun është e parezistushme. Dhe më thonë, liun dhe remenkane haja, aji i cili ka gjallëri, ose ka para dispozita që zemra e ti me mbjetu. Qysh me mbjetu edhe me u gjallëru? Me u dhëzim, jo ndryshe. Është një ajet tjetër interesant, që në ashtin me mendu, Thot Allahu i madhruar: Ja ejuhellezina amanu istajibu lillahi walir rasul idha da'akum lima yuhyikum. O ju që keni besu, përgjigjuni Allahut dhe të dërguarit të tij kur ju thrasin në atë që është gjallëria juaj. Ajeti është në surën Al-Anfal. O ju që keni besu, na tham
besimtari është i gjallë gjithsesi. Atëherë, qysh ka mundësi me u thirë prap i gjalli për me u gjallëru, me u thirë, me thonë përgjegjën ati që ku i fretë për me u bo të gjallë. Si duket, Allahu po na jep me e kuptu të ndërru vlazën se gjallëria pas ka nevojë në vazhdimësi me u avancu, me u kultivu, me u bo ma cilësore. Mësë me elon jetën shumë të thjesht edhe si përfaqësore, po ti o besimtar, saher ti përgjigjesh Allahot edhe pejgamberit ti, ki me u bo halama i gjallë. Saher ti përgjigjesh, ki me u bo halama i gjallë. Edhe ndoshta nuk gabojmë nëse konsiderojmë edhe të kundërtën, saher të refuzojsh me u përgjigjë Allahot edhe pejgamberit, e kom fjallën qoftë edhe për naj pun të vogël, atëra e gjallëria jote ka me shku tu ufik, ka me shku ka zeroja. A sa ma shumë që ti përgjigjesh, ajo ka me marë kuptim ma tepër edhe ka me konë ma cilësore. Dhe Allahu i madhruar këte ua premton besimtarve. Gjallëri reale edhe gjallëri cilësore. Thot në Kur'an, men amile salihan, min dhekerin e u unë tha, wa hua mu'min, a i cili bon pun të mira, mashkull apo femër, duke qenë besimtar, qka do të ndodhë me te, felen nuhji jennehu hajatën tajjibë, kena me ja mundësu, kena me e gjallëru, felen nuhji jennehu është, kena me e gjallë, me e gjallëru, si hajatën tajjibë, me gjallëri edhe jetë shumë cilësore, gjallëri edhe jetë shumë të kandshme. E tani ajo i referohet edhe gjallërisë edhe jetës e kësaj bote. Pse? Për arsye se ndoshta premtimi i matutjeshëm, o lënë gjëzjen në homë edhe do t'jesh problem, ndoshta aji i referohet ahiretit. Mirë po, që kjo i pari, sigurisht i referohet edhe dunjas. Dhe më thonë, Allahu ka me i dhonë ati i cili bënë veprat mira, duke qenë besimtar. Ka me i dhonë mundësin me jetu mirë, me jetu jetë cilësore, me jetu jetë kandshme, edhe sigurisht që kështu ka me u bo deri sa njeri jo përpichet me kon në lidhjet mirë edhe në kontakt të vazhdueshëm me burimin e jetës. Qysh me burimin e jetës? Gjithmonë gjatë historisë njerëzore, njerëzit kur kanë dashur me jetu ndikon e kanë qyra ka kushte për jetesë. E dini historinë e Ismailit a.s. edhe nonës vetë, kur ka shpërthy burimi i zemzemit, kanë kalu një fes aty pari, fisit Gjurhom, edhe jënë qudit që i kanë pa do shpesë, se e kanë ditë që aty s'ka ujë. Po, kur e kanë qudit kanë edhe e kanë pa se, valla, ku ka dalë një kru, kanë vlyp leje prej nonës e Ismailit a.s. apo në jetë leje të rrimë qëtu me ty. Pse? Se ujë e burimi jetës. Qëto, kishëm jetu. Amo një 2-3 kilometra ma që nësë këshëm jetu se atje s'ka ujë. Për me pas gjallëri, qysh duhet, pra njerët duhet me konë afër burimit jetës. Nuk po flasim për jetën fizike, se jeta fizike ma qatë shumë ka bo agresion në mendimet tona, në zemrat tona, në prekupimet tona, sa që s'kem nevoj mo mja mush menën njëni tjetërit, vëllaj, s'kem nevoj mja mush menën njëni tjetërit që o mirë me pas pare. Ose o mirë me konë kështu, ose me konë kështu, ose me punu qështu, ose me punu ashtu. O krykje punë. Po, kemi nevoj me konë afer burimit të gjallërisë edhe jetës shpirtërore. Ose, për mos me nda fizike edhe shpirtërore, se ka njerë mundet me marë konatacion jo shumë të hishën, po afer burimit të gjallërisë së vërtet edhe reale. Pse? Kjo është Kur'ani. E Kur'ani ta mundësën, ta mundësën që edhe fizikisht me jetu ma mirë, edhe shpirtnisht, edhe emocionalisht, edhe në aspektin social, edhe në gjithë aspekt. Gjallëria e organizume, jeta e organizume si mas mësimeve të Kur'anit, ajo në gjithë aspekt ka me konë shumë cilësore. Shumë shembull interesant në jepë Allah o thotë, kërë thotë, velekum fil kisasi hajat, në ekzekutim, është gjallëria juaj. Pse?
Po aty bëhet fjalë për diçka shumë të mërshme, se ekzekutimi është kriminalin me ndëshku. Me gjithë atë thot aty është gjallëria juaj. Pse? Për arsye se një ndëshkim nuk është thjesht veç me e bo njerin me vujt, por është me i pengu tjertë. Ate edhe tjertë, ate prej përsëritjes së veprës keqe, e tjertë prej fillimisht bëmjes së veprës keqe. Pra, Kurani në çdo aspekt na ofron gjallëri edhe jetë shumë cilësore, e që do të ishte humbje e madhe, posaçërisht, të e pas parasysh se pastaj edhe mbarvajtja e jetës për tejme, varet me atë të kësaj bote, do të ishte humbje e madhe që dikush mja kthy shpinën Kur'anit Zotin e rrugë. Kaç kisha sa i përket kësaj teme, Allah është problem për momentin. Kërkoj falje nëse e kemi zgjatë se e dini në tri takime një temë nuk kam marakas vetë me e trajtu, me gjithatë tema ishte e rëndësishme dhe detyrimisht u dashtë me thonë diçka, se s'kena thonë ndoshta krejt ato qka do të me thonë. Po i lezojmë do pytje. Thot e kom një problem me burin, problemi është flokt e ti. Unë po kom qef me i prej, a i në tresh flokt, a i s'podon. A e ka haram ose gjuna që nuk po ndreqet qysh po kom qef onë. Kështu, edhe burri edhe gruja do të mjë ndresh njën i tjetërit, sigurisht. Mirë po, i ka burri stolit e veta edhe i ka gruja stolit e veta. I ka do Allah azogjel natyrshëm, për shumë gruja stolisët me arë, gruja veshët me mëndafsh, burri as njën për këtyne si ka të lejume. Në përgjithsi, gruja stolisët me sene shtes, me aksesora, gruja bën frizur, gruja bën makijash, gruja stolisat me stolit ndryshme, burri as njërë në prishtyne s'ka nevoj me e bo. Për qëfar arsye? Për arsye se stolia e burrit nuk është të dukja e ti. Se në dukje, burri kur s'munët me i konkuru grus. Femna gjithmonë është e bukur, mashkulli s'ka nevoj me koni bukur. Pse? Se du të me koni mirë. Do thonë, stolia e burit ku është? Stolia e burit është të sjellja e ti, të mirësjellja e ti me bashkëshortën, po sa qërështë të butësia e ti e kështu me radhë. E, tash, një qësi problemi, kur tha, kom një problem me burin, thash, subhanallah, që ka do me dalë, po kur e po është flokt në tresh ose në dysh, do thonë, kjo nuk është problem, edhe mos i thoni problem. Letë mbetët tem diskutimi mes juve, s'prish pun ti me i thonë. Jo, Allah, unë po kom qef qështu, po edhe a i s'prish pun me thonë, jo, Allah, gru ma përnë halal, se du i majtë pak ma ndryshe, edhe ju për këtë punë absolutisht nuk banë mu i dhënu. Thëtë, mas mëzhebit Hanefi, si duhet femra të bijin sejzde, të i prekun bryllat në sejzde, që të mos bëtë dalimin mes, ose që të bëtë dalimin mes namazit femras dhe mashkullit, apo duhet të ngritin bryllat, nëse jetit kuranor, që nuk, ajo është hadith në të vërtet, që nuk dhe t'i njëjmë qenit. Unë nuk di, do më thonë që namazi i femrës edhe i mashkullit ka dalim, pra s'ka dalim, edhe prap nuk e di që në medhebin Hanefi, a e kam bo këtë dalim apo jo. Nëse është një njëri që jeton një vend të largët, që kur nuk ka dëgju për islamin, a i lindë, rritët dhe vdes, dhe kur nuk i vjen rasti me dëgju për fejnë islamin, si do të gjykohet a i. Kjo pytje edhe trajtimi i përgjigjes është sa për me ushqy në kureshtjen, edhe në këtë formë e kanë trajtu djetartë edhe njës të meqëm, jo se thjesht është punë që në takon neve, qysh do të gjykohet aj, na veç mës të arrojmë një sen, kush është gjykatësi? Ashtë Allah o fuqi plotë, e dina e qysh ka me i gjyku, mësë bo një mara. Thëtë, është lejuar të përdorët termi filozofi në islam. Në e qartëso këtë fjallë kur përdorët qëfar kuptimi lejot apo ndalohet. Nuk më nëshme thonë se një termi caktum është ndalum të përdorët, për arsye se si term filozofia eksiston, po duhet përdorët në kuptimin e duhon edhe të mos keqë përdorët. Në është taj ka pas qëllimin a ka filozofi në islam, kjo masanin betët tem shumë e gjanë për me trajto. Ka shumë njerëz që pretendojnë se i përkasin besimit islam, por që realisht nuk falën, nuk agjerojnë e tjera. Në anën tjetër ka argumente se lënë si namazit nuk është musliman. Si e mendoni ju këte? Nëse thu, ka argumente, çka ka mune me mendu?
çka kemë na me mendu për një gjatë cilën islami e ka formulua ashtu si është mas mire. A mund t'i thuash dikuj munafik apo të pretendosh se një njeri është i tillë vetëm se ti vrej njerën nga cilësit e munafikut? Jo, unë mendoj se nëse e shen njerën që i rrenë, mos i thuj munafik. Se me i thonë dikuj munafik, nevojitet qasjen, diçka që s'munësh me pas qasje. Me i thonë dikujt munafik, ose ki drejt me i thonë munafik, veç ati i cilit ti e din, saktësisht se ai në zemër zbeson amo veprat që i bën të muslimanëve, veç formalisht i bën. E natë që ti informat kurën e kurës nuk mundëm me e pa. Ndërsa, pse ka cilësit munafikut, në mundëm ati me i thonë, me e ka përkraj, me i thonë, o vla musliman, ose i motër muslimane, që kjo që ka përbën të është cilësi i munafikut, është e rezikshme, po të këshilloj largo. Nuk është qëllimi na me gjyku, na shpesher po harrojmë, i marim shpesher argumentet, ajete, hadithe, mësime shumë madhështore që na jep islami, edhe fatkeqësisht ato i marim për me i gjyku njerëzit me tonë. Nuk është e drejt kjo o vlazen. Nuk është e drejt na me i kap ajetet ose hadithet edhe me i shëndru në mjetët për me arrej njën i tjetërin me to. Kjo është shumë gabim. Kusht të dha ty drejtën me gjyku? Ka, pse po jep vetës drejt me mendu, a bënën me i thonë dikuj munafik ose jo? Pse? Tukon, merë këtë ajet edhe këtë hadith, mas pare aplikoje për vete, e mas ndi mundohë nëse ka dikush të cilin ti e danë, edhe e ka të këtë cilësi mune me shëru. Pra të shëndrojmë ajetet edhe hadithet në ilaq për me ju ofru shërim tjerve, jo për me i dëntu halama tepër. Si të dalojmë sprovën nga dënimi, bëhet fjallë për mungesat material që hasim këtë botë qëfar të veprojmë. Sabri është aji i cili është përgjigja në ato qëfar të veprojmë. A si të dalojmë, nuk ka, unë e përmendoj se është e tepër të trajtohet kjo, si të dalojmë sprovën nga dënimi. Sprova janë të gjitha. Mundet me konë edhe në dëshkim, me gjitha atë është sprovë. Do thonë, s'ka që me thonë, si të është sprovë, s'pëpoj ka me konë dënim, ose si të është në dëshkim, ose vrejtje, s'pëpoj ka me konë sprovë. Sprovë është nëse i bën sabër, edhe dënim në koftë, nëse i bën sabër edhe gjindër si duhet, gjithë se si kime përfitu. Sto thot një jetë kuranor që Allah thot, dhe qëndroti me ata që adhurojnë Zotin natën dhe ditën, dhe bëhu i durueshëm ndaj tyre. Si ti dalloj këta njerëz? Ata që adhurojnë natën edhe ditën, nuk është zorë me i dalu. Vasë birë nefse keme alledhine, edhe unë rabbehum bilgadati o l'ashi. Ata cilët falen, ata cilët jenë të mirë, të thonë qëndro me ta, do me thonë reshë, që nëmë me ta. Pse se tu i pa ata, forcohesh edhe ti. Kur të forcohesh ti edhe ata, tu të pa ty forcohen edhe ata, dhe shkon të urujt kjo shosni. Wallahu ta'ala a'lam. Allahu i ditë gjitha, na nuk dhim kur gjo, ishala Zotin a falë. Kuja kemi qëllu, ishala Allah në shpërblen, e kusja kemi qëllu, ishala Allah në falë.